Rigës, trep qashënoj, tri fitore rrësht. Kemi Darius Washingtoni, Burim Zekici, ti, pra ish lojtarët e po finale, posa nuk u dha, dhe filloj. Topi parë për Ty Cockfieldin, me njerë Washington pranti, gjatë vjeshtës, kur pati shumë pak minuta. O, balan! Rojtje fenomenale, Maxwellit, dhe Këndrejaj, një slalomi ti nga ana e kundër. Herë, Rodney Purvis e blokon kundër sulmi shpejt. Rodney Purvis, nominatori sonte në gjysmë final. Uha! Nuk qëlloj dy treshe, por ja kjo aksion fantastik i ti, në anën tjetër përgjigjet për çdo top. Fenomenale, Darius Washington, sa bukur asistan. Të lira, si vetë Andrew Gordon. Sonte jo, i qëloni e hum të top, i vëmend shumë hot për Purvisin, tentimi ti. Martin Hajiu, i cilje ka dorën e but. Ojoj! Jet me zero. Godfrey mbetët i vetmuar atje dhe çfarë basketbolli, çfarë atmosferë në minatori. Andrew Gordon, Arianin shpejt për Arianin. I vetmuar Fels atje. Godfrey 2 plus 1 dhe një treshe. Në anë tjetër Amin Hot për Godfrey për 3 pik. Nuk pati sukses. Purvis. Lufton atje Andrew Gordon. Purvis dhe Berisha atje. Bukur në thellësi. Amin Hotin blok për Maxwellin edhe një herë. Por mrekulli funksionon. Opa, atje Driloni. Një lëvizje mashtruese. I po e sekunda deri në fund. Hot pick and roll me Edwardsin, por vendos atje për Samir Zekishoni. Me njëherë luft atje e madhe e Gordonit me Lekëndrejaj janë. Daniel Lekëndrejaj e këthem për Darius Washingtonit. Edwardsit në pick and roll Purvis. Bukur atje i kryon hapsin Darius Washington me Cockfieldin. Lekëndrejaj tenton për 3-pi. Në anën e majtë. Ty Cockfield, pikrisht nga jo. Kërkon pick and roll, Amin Hot me Edwardsin, shkon topi në kënd atje për Uqje, madhe ti, minus 14 për Penn. Rodney Purvis! Pick and roll me Gordonin, por Samiri, ufa, qfar lëvizje bukur, mashtruese e Sami. Shumë gabime, shumë uqin nga të dyja skuadrat, Amin Hot. O, sa bukur atje. Nga Godfrey në mënyrë monstruose, Fels për Darius Washingtonin. Lanson dhe qëllon. Ka një pressing atje, një mbrojtje më aktive. Por Rodney. 57 edhe 5-22 Godfrey. Usa bukur atje Godfrey. Bloki Gordonit i dyfisht në thelsi atje. Tentoj tja. 7 tentime, vetëm një treshe e felsit. Darius Washington tenton për 3 pik dhe për sërir. Dyshen fakt më fali. Ka shkelur vin Valdrini. Darius Washington në qintën e fundit mes e përsi prej 1-0 në seri për shëndetje dy trenerve Minçevit dhe Dokuzovskit 75-68 rezultati